Ministri i Financave dhe Transfereve, Hekuran Murati, bashkë me Kryeministrin Albin Kurti, njoftuan për një rritje për 20% të pensioneve në Kosovë. Sipas Muratit, kjo rritje do të përkthehet në mbi 100 milion euro shtesë çdo vit për pensionistë. Por, sa e ndjeshme do të jetë kjo rritje për ta, dhe si kanë reaguar qytetarët ndaj këtij vendimi? Ja se si do të duket skema e re pas rritjes për 20%. Pensionet do të ndryshojnë për të gjithë grupet e përfshira, me një përfitim të shtuar në secilin nivel. Megjithatë, shumë qytetar pyesin: a është kjo e mjaftueshme? Me rritjen e shpenzimeve dhe çmimeve në vend, a do të kenë pensionistët një jetë më të mirë? Pas njoftimit të Muratit, qytetarët kanë shprehur reagime të forta në rrjetet sociale. Shumë prej tyre e kanë cilësuar këtë rritje si një tallje. Në komente ata akuzojnë qeverinë për mashtrim dhe përpjekje për të fituar pikë politike pa bërë ndryshime të vërteta në jetën e përditshme. Dikush shkruan: 20%? Kjo është e tallje me ne. Ndërsa një tjetër thotë: kur çmimet rriten 50%, kjo rritje nuk ka asnjë kuptim. Reagime si këto janë të shumta. Jo vetëm qytetarët, por edhe disa ekspertë ekonomik kanë vënë në dyshim efektin e kësaj rritjeje. Ata argumentojnë se në një kohë kur inflacioni është i lartë dhe fuqia blerëse e pensionistëve është gjithnjë në rënje, kjo rritje nuk do të sjellë ndryshime të ndjeshme. A është kjo zgjidhja e duhur, apo thjesht një veprim populist për të fituar mbështetje për zgjedhjet e ardhshme? Në fund të fundit, mbetet pyetja: a është kjo rritje për 20% mjaftueshëm për të përmirësuar jetën e pensionistëve të Kosovës? Si do të ndikojë ky vendim në jetën e përditshme të tyre? Na tregoni mendimin tuaj në komentet më poshtë.